Tjetër ngjarje tronditëse, gjyshi 70 vjeçar përdhunon besën 8 vjeçare për 2 vite rresht. Gjykata e dënon me 12 vite burg. 12 vite burg është dënuar një 70 vjeçar pasi akuzohet se abuzoi seksualisht me besën e tij 8 vjeçare për një periudhë 2 vjeçare. Ngjarja rënd është shënuar në Volos të Greqisë. I moshuari ka mohuar akuzat ku thuhet se nga viti 2014 deri në vitin 2016 përdhunoi vazhdimisht mbesën e tij. Gjykata e apelit të Larisës e shpalli më në fund 70 vjeçarin fajtor duke dënuar me 12 vjet heqje lirie. Fillimisht 70 vjeçari është dënuar me 18 vite burg në dhjetor të 2017-s.